Kryetari i komanduar i PD-s, Enkeli Dali Beaj, u bën thirrje qytetarëve të Durrësit të votojnë kandidatët e kësaj partie që kandidojnë për këshillin bashkiak. Në një takim me simpatizantë ai deklaroi se Berisha non grata nuk i shërben më së ardhmes. Kan shpallur zyrtarisht non grata 6 qytetarë shqiptar, njëri është në Durrës Vanjush Dako dhe tjetri është në Tiranë kryetarin historik, ish kryetarin historik Partisë Demokratike Sali Berishën. Por askush nuk i prek. Drejtësia nuk merret me ta. Dhe a dini pse? Ka vetëm një shpjegim. Sepse i mbron Edi Rama. Ali Beaj tha se Rama, Berisha dhe Meta mbajnë njëri tjetrin në pushtet duke sulmuar sipas tij PD-n. Rama mban Berishën, Berisha mban Metën dhe të dy mbajnë Ramën. Kreu i grupit parlamentar u kërkoi qytetarëve të zhbëjnë kartelin Rama në Durrës duke votuar këshillin bashkiak të PD-s. Ky klientelizëm është ai i cili po ja merr frymën biznesit, po dëshpëron punëtorët, po asfikson të rinjt, po i lënë në mes të katër rrugëve të moshuarit. Ka vetëm një rrugë. Ka vetëm një rrugë për të dalë nga ky kolaps dhe për të rinë këmbër. Ata zonja dhe zotrinë që ishin këtu, Partia Demokratike është alternativa që jep frymarrje Durrësit edhe Shqipërisë.